Ja, kryetare, ju lutem shumë, mbani rendin e seancës. Jo, nuk mundet asnjë deputet aq më tepër një kryetar grupi parlamentar të flasë me atë gjuhë dhe të drejtohet kryetarës së kuvendit në atë mënyrë, duke ju patronizuar dhe duke ngritur gishtin edhe duke ju akuzuar me një fjalor që vetëm etik nuk është për një kryetar grupi parlamentar. Tutem shumë dhe gjova të shumë. Ja me atë që u drejtove. Dhe kjo hipokrizia në këtë parlament sigurisht që ka marrë për masa që lidhen me një fakt historik, me një shkollë dhe një politike të vjetër edhe që i ka dalë boja tashmë. Se koha ku Damir Fazliq ulej në këshillin e sigurimit dhe një këshilltar i marrë direkt nga lumi i mafjes slave dhe i ulur në këshillin e sigurimit të Shqipërisë ka kaluar. Personi për cilën kryetari grupit kërkoj interpelatës është një ish zyrtar i lartë i shërbimit e ligjente, madje me gradën general i një vëndit bashkimit Europian, i cili ka udhëhequr në mënyrë profesionale procese që lidhen me luftën kunder korupcionit dhe krimit organizuar në Rumani. Tani, kryeministri shqiptar e ka marrë një moment ku nuk ishte më në pozicion. Kjo është e para. E dyta, nëse akuzohet në vëndin e ti për vepra ndryshme, pa diskutim, ajo është i qështje e Rumanis, jo është Shqipëris. Në momentin që kryeministri është informuar për këtë gjë, sigurisht që nuk e ka më këshilltar, e ka larguar nga këshilltar. Dhe nuk ka krahasim të marrësh një njeri nga lumi i mafjes slave, i cili nuk lidhet vetëm me korrupsion dhe trafikun në drogës, po lidhet edhe me një strategji anti-shqiptare në rajon, ta vendosësh në krye të këshillit sigurimit, nuk ka lidhje fare me historinë. Kështu që nëse duhej një gjë për të sqaruar, është thjesht një informacion, a është ky më këshilltari, kryeminist apo jo? Jo, që nga momenti që një proces ka filluar në vendin e tij, nuk është më këshilltari i tij. Kështu që ju lutem shumë, nuk duhet lejuar më këto lloj komunikimi, të paktën me ju si kryetare e kuvendit. Dhe ju bëj thirrje që të merrni masa qoftë edhe nga kolegët e opozitës dhe nga kolegët e majorancës, në qoftë se ka fyrje ndaj kryetarës kuvendit, ti përjashtoni me njerë. Faleminderit.